Ky lajm vëllezër e motra është bë bujë që Friedrich Merz do t'i ndaloj pro shtesat e fëmijëve në Gjermani për secilin, pra pasi që ai ka thonë kush do që planifikon për fëmijën e t'i mot punë vet, pasi që fëmija janë investim dhe ata nuk do t'i qesin shtesa më askujt. Por çka është lajmi i mirë vëllezër e motra që ky është një rën. Unë dua t'ju jap si lajm të mirë, pra t'ju gëzoj të gjithëve që këto video që janë të qarkullu, si në gjuhë gjermane, si në gjuhë angleze, shqipe, nga njerëz pra që e lëshon i rën edhe skuqet, nga njerëz që nuk e di kërkush kush janë thjesht i bojnë, pra nuk është e vërtet. Për atë arsye dhe shpërndani që ta shohin shqiptarët edhe kushdo që e ka po atë lajm dhe ka marr panik se atë shumë me keni vet, e me keni shkruar se është e vërtet, edhe t'jeni të bindur që 2-3 ditë jam të hulumtu aq fort sa që e ku marr edhe të konfirmuar që ky lajm s'ka të bëj kërkon zyrtar. Absolut ky nuk ka dalë pe gojës tina, thjesht këtu janë mashtrime për të fituar vëmendje, me një fjalë për të fituar klikime e kështu me radhë. Prandaj rrini pa marak shtesat e fëmijëve, jo që ka planifikuar dikush minol, po as që janë përmend pra të ndalin. Unë ju përshëndes të gjithëve me respekt, Muhamet Bajrami Meti, ka lënë sa më mirë.